gjuha shqipe. Pasuria jon më madhe kombëtare, për fatin ton të keq, po shembet dita ditës. E thën kjo nga vet gjuhëtarët dhe studiuesit, është një kamban alarmi që duhet të shqetësoj mbar opinionin publik. Luftërat që vendyn ka kaluar ndër shekuj, kanë rrezikuar gjithnjë edhe bjerrjen e gjuhës son amtare, megjithse ajo është ruajtur me shumë fanatizëm nga të parët tanë. Por, për çudi, edhe në ditët e sotme gjuha shqipe rrezikohet mjaft. Ndoshta nga paftësia jon për ta ruajtur apo për ta pasuruar në mënyrë sa më korrekte dhe të pranueshme me elemente të reja dhe bashkëkohor. Qemal Murati, kryeredaktor i revistës Gjuha Shqipe, e botuar në Prishtinë, tregohet mjaft i guximshëm, teksa thotë se ka ende mjaft pseudogjuhëtar që punojnë për përçudnimin e gjuhës shqipe. Ndoshta ky është shkaku që gjuha shqipe po degradon çdo ditë më shumë, ndaj është detyrë e studiuesve të mirëfillt që ta ruajnë dhe pasurojnë atë. Gjuha po na shembet, po degradon çdo ditë më shumë, e më këtë po degradojmë edhe ne. Po nuk i vumë sa më parë kësa gjuhë një mur të fort, beton armeje, ka rrezik të bëjmë lumi këtë vlerë tonë më të madhe kombëtare, e na merë lumi edhe neve. Ndërsa para rendëzër ta u takon merita që ngritën dhe e kultivuan këtë gjuhë, ne të gjithë sot e kemi për obligim të ruajm këtë vlerë të madhe, të pasurojmë dhe të qojmë më të për brezat e arshëm që do të vinë. Dhe jemi në rrugë për të shkatruar këtë vlerë të madhe tonë në kombëtare, vetëm për inat e meskine, krajinarës e bajraktarës në gjuhë. Fjalët e huaj janë bërë ushtimi për ditëshëm i foljes dhe të shkipes, pa çka se përdoruesit e tyre nuk vazhdin as kuptimin. Si në çdo fush krahas, gjuhëtarëve janë edhe pseudogjuhëtarët, aventurierët, që kllasin krainën e tyre edhe aty ku nuk do duhet ta qasnin dhe punën dhe punojnë pa gratë për përdorimin e një shqipe të përçudnuar, si ka folur në Nua Plak. Revista Gjuha Shqipe është pothuajse i vetmi organ që mundohet të ruaj me fanatizëm, vlerat dhe vetë ekzistencën e gjuhës sonë. Numri i saj i parë doli në vitin 1982, në një kohë të turbullt e jo fort të voliqme, ku pushteti serb filloi të rënonte çdo gjë shqiptare dhe sulmi kryesor ishte mbi gjuhën shqipe. Themelues dhe kryeredaktor ishte profesor Idris Ajeti. Ndërsa për 33 vjet deri në ditët e sotme, kjo revistë shënon mbi 6000 faqe me më shumë se 270 studiues dhe gjuhëtar, të cilët kanë botuar shkrimet dhe studimet e tyre rreth gjuhës shqipe. Sipas profesor Muratit, dikur kjo revistë ka mbrojtur gjuhën shqipe nga ndikimet gjuhësore të serbishtes, ndërsa sot po e mbron gjuhën shqipe nga vendimet e padrejta të Këshillit Akademik. Me një lak kohë prej 33 vjetësh, ky është një jubilar i vogël i kësaj revistës, i revistës son, ka ndalë në qarkullim 65 numra, me mbi 6000 faqe, me materialit të shumëta për kulturën e gjuhës. Kam bashkëpunuar me këtë revistë dhe kam botuar punimin e tyre emrat e njohur të gjuhësisë shqiptare dhe të asaj ballkanike dhe evropiane. Kjo reviste ka mbrojtur gjuhën shqipe nga stuhiqe i vinë nga të gjitha anët, në fillim kryesisht nga ndikime gjuhësore prej serbishtes dhe gjuhëve të tjera, kurse sot po e mbron edhe nga pausit tona, nga adhamudhët e nga jashtë qytetëri Këshillit Ndër Akademik, që ka marrë kazmën rënimtare për të shembur këtë gjuhë aq mizërisht e aq mirueshëm. Gjuhëtari Rahmi Memushaj, i cili një herazi mban postin e kryetarit të shoqatës gjuhësisë shqiptare për Shqipërinë, thekson se duhet një sensibilizim më i madh, jo vetëm mes gjuhëtarëve, për të bashkuar në mbrojtje të gjuhës shqipe nga degradimi dhe shkatërimi i saj. Ndërsa profesor Emil Lafe, një bashkëpunëtor i kahershëm i revistës Gjuha Shqipe, u ndal në vitin 2010, ku Gjuha Shqipe kaloi një krizë për shkak të politikave gjuhësore të gabuara dhe orientimeve shkencore të shtrembëra, që rrezikuan seriozisht ekzistencën dhe identitetin e saj.
Gjuhën shqipe mund ta mbrojmë nga prishësit e saj, ta ngrem më lart e të punojmë për përvetësimin e zbatimin e normave të saj në të gjithë veprimtarinë ligjërimore publike, vetëm të bashkuar. Dhe jo vetëm ne gjuhëtarët, por të gjithë ata që janë përfshirë në lëmin e ligjërimit publik, shkrimtar, publicist, përkthyes, studiues, mësues e të tjerë. Vrejmë me këtë ardhje të njëkohësisht me dhëmbje se revista Gjuha jonë u ngulfat në vitin 2010, kur drejtuesit e rinj të Qendrës së Studimeve Albanologjike dhe bashkëpunëtorët e koordinatorët e tyre nisën të vinin në veprim të ashtu quajturat politika të guximshme gjuksore, si rezultat i orientimeve shkencore të shtrembra dhe i politikave të gabuara, është krijuar në gjuksinë tonë një gjendje e padëshirueshme, që ka ngjallur shqetësim publik dhe që ka si pasojë të pashmangshme uljen e nivelit të kulturës gjuksore. Ata që janë pak më larg shpesh din të brojtojnë më mirë, prandaj dhe për të karakterizuar këtë gjendje, po ju sjell fjalët e profesorit Arbresh Mateo Mandala, nderi kombit para gjyritit, në një intervistë të tij të botuar këtu para disa kohësh. Ai shprehet kështu: gjatë këtyre dy dekadave janë polarizuar dy fraksione, që herë kanë propozuar ndryshime e plotësime, herë kanë kërkuar krijimin e një standardi të ri, gjithherë me argumente më së shumti ideologjike. Hysen Matoshi, drejtori i Institutit Albanologjik të Prishtinës, vlerëson se ky institut ka shënuar një sër arritjesh që kanë lënë gjurmë në studimet gjuhësore, duke përfshirë mbi 600 vëllime me votime revistash apo monografish, si dhe më se 200 aktivitete shkencore. Por ai pranon se si pasojë problemeve që po kalon sot gjuha shqipe, edhe Instituti Albanologjik i Prishtinës po përballet me një sër sfidash që e vështirësojnë ndjeshëm punën shkencore të gjuhëtarëve. Me gjitha arritjet, duhet thënë se ne përballemi me një numër të madh vështirësish dhe sfidash, të cilat i limitojnë rezultatet e punës sonë shkencore. Po përmend vetëm disa prej tyre. Së pari do theksoja ngritjen, zhvillimin dhe plotësimin e kapaciteteve me kuadrët mjaftueshëm shkencor, buxhetimin e projekteve, modernizimin e mëtejm të kërkimit shkencor, digitalizimin e plot të trashëgimisë arkivore dhe ruajtjen e saj në kondita të qëndrueshme, bashkëpunimin dhe koordinimin me institucionet që kanë fokus albanologji me synim makroprojekte, zhvillimin e projekteve ndërkulturore dhe të atyre që i trajtojnë relacionet e shqiptarëve me të tjerë, ndërkombëtarizimin e vlerave tona të identitetit kombëtar dhe ndërkombëtarizimin e arritjeve albanologjike. Gjuhëtarët dhe studiuesit e gjuhës kërkojnë një bashkëveprim më të madh të gjithë trevave shqiptare, me qëllim ruajtjen e gjuhës shqipe si një thesar që bashkon shqiptarët që jetojnë të ndarë në 5 shtete: Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Malizi dhe Serbi. Por në të njëjtën kohë, kjo gjuhë na dallon ne nga kombet e tjera, me tiparet e saj të veçanta ndër gjuhët indo-evropiane.